zona apo për këtë subjekt të cilat i përket. Për 8 vite, vetëm pak se ata në Severinë në Prishtinë, sot i dhe boni ofertë. Për 8 vite Severinë në Prishtinë, ju e keni shumë gjë që është në program. Zoti Shahini respektojeni zonën Dodamet. Do e merrni fjalën. Në vitin 2017 do të bëni vetëm pak se do të merrni fjalën. Dëshmi se çu punohet për Prishtinën dhe çu zhvillohet Prishtina. Moskash e gëzën, sepse e din në qeverisën e LDK-s 26 shkolla për mërëna një mandatet jenë po, 26 shkolla. Po shfar dëshmije keni e vjetë e din që të talë, po të janë mërë, po të janë mërë qeverisën Prishti. Po këshërin mërë të, po të sot e ki, po të sot e ki 100 investimet që i gëzën Prishtina për i poshtë LDK-s. E për që ata, do të kushtërem. Ne kemi një kandidat shumë të mirë, një kandidat fantastik me një program briljant që shumë shpejt do të shpalosët nga kandidatit për kryetarë dhe nga kandidat për asamblej komunale. Na nuk do të mashtrojmë qytetarët e Prishtinës që kanë mashtruar lëvizja vetëvendosje. Ne kemi një plan program të zbatushëm që shumë lehtë do të zbatohet, që kemi bu me kosta e me të gjitha e jo me ato mashtrim bëtë 100 pika që asë një nuk u zbatu.